Me, me zëtë lartë, ky liber nuk është historia jetës e uh, Ermal Metas, ky liber është roman, po është një roman i mirë filtë. Mm -hmm. um, në të vërtet, um, e, për një që nuk e dim sa e nuk ka shkruar liber tjetë, por me siguri, me siguri, Ermal Meta e ka provuar të shkruar. Tjet, e ka detare, do më thënë, është të finë, E ndjen pa tjetër, uh, sepse në momenti që ti fillon dhe lezon këtë liber, uh -huh. nuk me ndonë kur që ky është liber i parë, që kjo është një liber deputues. Tani, dhe juktu, dhe në, fakt, vetë në momentin remali, po, në e Ermalit, pra si lindi kjo kjo biseda për të botuar dhe interesi për të botuar, ishte me botuesin apo me vetëm Ermalin? Shikon, në të vërtet, uh, në të vërtet, Ermali, uh, Limin e ka shkuar në italisht, këshu mm -hmm. që, duke qënë se ka shkuar në italisht, bisedat e para i ka pasu me botuesin italian, mm -hmm. që është Lanave di të është një uh, shpibotu shumë me rëndësishme në itali, e cila ka marrë romani dhe ashtu se që them dhe unë, se që befasova dhe unë, me sigurisht befasuar edhe ajo, dhe, dhe, jo. um, dhe ka vendosur me njëherë që t'ja botoj, do me të në sekunder si edhe e the, Flori, nuk është hera e parë, me siguri, sepse një, shkri, një, një artist i, i përmasave të tila, që shkruan vetë tekstet e këngve, mm -hmm. të marrin për asyrë që një nga fituesit e Nobelit është Bob Dylan, për shëmbull, dhe mm -hmm. është konsideruar si uh, letërsia, ajo është konsideruar letërsia mirë fillë, për dhe është marë, i edhe shëdhën të shmimi Nobel, mm -hmm. për poezit e veta, Natyrisht, një person i këtyre për masave, do me thënë i kësaj loj, i këti drejtimi, ka mundur dhe ja ka dalë, ja ka dalë shumë njërë të shkruaj këtë lip.